në aspektin e kam fjallën një ju vetë si gru. Për si tani i ka 300.000 vota po. Dhe synën postin e presidentes. Po. PDK është e qartë. Ju personalisht, si vlerësoni këtë qëndrim të partisës dhe si do t'i qasëni ju këti procesi, dresa e dim pra që keni për më tepër edhe qëndrimet e juaja veç partis. Keni deputete po, më e pavarur kështu. Po, nëse në kretë partia nëse demokratike do t'ishte për t'a votu Vjosa Osmanin dhe për t'i bëkërumi, unë personalisht do t'isha kunder. Jo kunder Vjosës, si Vjos. Po kunder qasjes politike të Vjosa Osmanin të 10 vitet e fundit. Edhe sidomos qasjes së Vjosa Osmanit si kryetare e Parlamentit të Republikës së Kosovës. Veprimet e saj euforike, populiste, gjatë mandatit sa ajo ishte kryetare e Parlamentit, gjuha denigruse, përqarse, urrejtse, gjatë kohës sa ishte ajo kryetare e kuvendit, janë argumentet e mjaftueshme për mu që mos t'i jap votën Vjosa Osmanit. Ta thash dhe njerë, ju kunder Vjosa Osmanit si grua, si non, si politikane, janë, ka shumë gjëra që unë i vlerësoj të Vjosa Osmanit, por Vjosa Osmanit ka afru shumë argumente që nuk është person unifikus, nuk përfaqëson unitetin Kosovë. Pavarësisht që i ka marrë 300.000 vota, ju e dini që ne kemi një sistem politik parlamentar, ju e dini që ma e zëshmja ka qenë zonja Osmani dhe partia në të cilën ajo tani është, që Kosova të ketë një president i cili përfaqëson unitetin e vendet. Por, me gjithatë, deri më tani, gjithë presidentët kanë qenë politik, dhe po është tuaj se pamundur me përjashtim të zonjës Jahjaga, që e rdi si e rdi. Nëse me ndojnë atë vazhdojnë gjitha politikat dhe gjitha precedonet, atër pëse du të shkojmë zhjeli. Hajtë, hajtë që përbojnë atë që kanë bokta, ose nuk janë argumente atë. Nuk mjaftoj si pas juve 300.000 vota për të pasur një... Ajo mundet mi pasur 300.000 vota. Por aje du të votohet në kuvend Republikës Kosovës për presidente. Dhe unë i thash arsujet e mija pse janë kunder Vjosa Osmanit për qenë presidente. Po edhe presidente tha që nuk është të ka qenë shumë unifikus. Në do të ka pasur ato momentet e ti të shfaqës politike, deri sa ka qenë në pozitë në presidente. Nështë ta këto deformim nga kua kur ka qenë kryeministër. Zotri tha që ka qenë më shumë unifikus se sa kanë pranu bashkëpunimin të tjerët për qenë unifikus. Nëse ju kujtohen skenat kërë është gjithë presidenti Thaçi, president, unë kam qenë në salët dhe sincerisht për tam nuk do t'ja doja kur shtetit e më skenat e tila. Ka qenë gjungëll, kuvendi ka qenë gjungëll. Ti lufto mu me mjetët demokratike, mos më voto, mos rrinë salë, deklarohu, kundërshton politikisht, po jo me i djegë institucionet e vende. Sepse nuk mund është me ndalë, kur unë i kam votat në kuvend, ti s'mund është me ndalë mu. Sëtë me pas votat në ashtavën në kuvend, i thamë Vjosës ti, a ne, unë këne, hajde për dalë. Hajde për shtyëm. A kupton? Po nuk, kur ti si ki votat në kuvend, nuk i nevojti edhe nuk është arsye pëse ti nuk po mund është me ndalë me votë, hajde të djegum që shka që ka ndërtu në këtë vend. Dhe ato skena ju dënimi kujtu shpesh, sidomos ju media që po nga kritikoni kapak kur ne po bojmë kapak do deklarata ose pja kujtujmë ka njëherë. Ne si kemi kursy asë një parë, për raportojmë kohë reale. Him në ndit të dharkimës kështu. Okej, ndalimin në minutat e fundit edhe tek PDK-ja. Si është situatë?